Në këto zgjedhje, ne kemi humbur një shans, një mundësi, një rast, për të pasur një garë ku do të ishte për ne kënaqësi e madhe sfida reale zgjedhjeve me kundërshtarët tanë përballë. Do të ishte kënaqësi shumë e madhe që këtu në Durrës, për shembull, të kishim përballë një kandidat të Partisë Demokratike që të na tregonte se çfarë do bënte për Durrësin. Përveç nuk diskutohet një pikë të programit që ne nuk e kemi, ata e kanë, po si është dhënë mundësia ata realizojnë, që të rrisin cilësinë e diellit. Edhe përveç vizionit të zgjedhjeve shkuara që kundërshtarja e Vangjushit e barti me shumë pasion për ndërtuar në çdo 10 metra i çezëm. Nuk e kemi të mundësi sepse ata nuk na kanë dalë përballë.